Vjera. Hajde bim pianon babit. I dirë, se është hera parë që i bim pianos, këtu. Ku është matja? Po është veç matja me zemër, do të marr matë tjetër, është veç matja. Po shumë gjeti votës. Dhe i kemi veshur kostumin e matës. Jo. Do të blej kostum mate. Ha? Po zonë Bilaja, ku është mate, ku është mate? Po i gjitha frikë. Jo, jo, i huma 2 minuta, do shumë i bëj fotografi me ato të me fëmijë, po, edhe vetëm zogu kështë një. Kjo është fiksu për mate. Pak, pak, jo, i thash atij të regjisorit. Regjisori ishte i aktori, regjisori ishte i aktori. Aktori? Po, Po, po. e, i Po, pa- bashkë, dakor. Po, sa shkolla ti kish vesh direkt nga i, ka zhveshë nga djersa? Po, Javën tjetër, pra, do vini më? Jo, do vi. Do vini javën tjetër, do vi matja këtu të bëj fotografi me matje. Do ve, do të silli teta këtu. Mirë? Do vete unë ta marr matjen sot, edhe ta sill këtu që të bësh ti fotografi me matjen. Uj, gjithë uj që ka ngel si matja, vajtë e vogël. Jo, në fakt, më pëlqen te ujku. Po? Po, po nuk është e vogël, nuk bë nuk bë jo, nuk bë diferencën, edhe thotë, ujku është mate, thotë. Po, Se po ujku ti është silli me të dy bashkë. Edhe me matjen edhe me ujkun. Po. Do ta sjelli teta matjen që të bëj vajza me matjen, o zemër e vogël si. Jo, Po ku të vlau ja? Është e urtë, është e Ku urtë. kjo pa mirë, ku Mirë. Po këtë që në mirë, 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 Do si do si ku ta teta që për vajzën me matjen. Jo, po, po, sa dole se sa dole nga të shkallë, i zhveshi shpejt e, Ose, shpejt, po, shpejt me një. Vetëm me zogun i, me atë zogun i bëm. Do ta bëj prapë me matjen me vajzën. Çfarë është kjo? Çfarë Ajo është kjo? është bërë një veprimtari këtu edhe Faleminderit. është bërë Jo, po si thot Korçë Tiranë kështu apo është po, është jo, katalog. Jo, mo, është kjo e Ja, frankofonie. Frankofonie. Po, u bë veprimtaria këtu. Po të bëj, Ishte në gjë të dashur? Jo, po kjo ishte e Apo kështu- ishte i tjetër, ishte interesant. Jo, i tjetër ishte interesante, po ishte për frankofonët. Në rregull, E rregull, bëri rregull. një ambasada zvicerane me ambasada italiane. Zvicerane? Po, zvicerane. Po mirë, kështu vetëm për vetëm për gjishtar apo bëjnë me tjetër? Se kam parë ndurë të shumë që Jo, është regjisor i huaj këtu. Nuk e di që ka bërë sa shfaqje këtu, i bërë këtë zvicerane. Një dollap si i gjatë që se ke parasysh, nuk jam më një. Si i bën ato organizimet me E zvicerane? kuptoj. Po thanë është Jo, një ishte gjallë. e bukur, kjo ishte, kjo ishte në këtë rast ishte një rumun, Po? poet, dhe lexonte poezinë e tij dhe shoqërohej me muzikë. Ta respondë se kanalin e shkallës. Dhe apo je zënë? Apo është më tepër? Shoqërohej me Në çfarë muzikë? me muzikë, ishte për shumë. Kur rumune ruaj. Më tepër francez. Ishte e bukur. Ishte Tirana, Tirana, po, edhe ka një tjetër. e bukur. A gjimë kam një familje, Sa Tirana ka e jo, jo, e ta bëj rrugën, e dëgjoj. Si do një pjesë situatë, kështu dhe kështu. Mirë ruaj dy bileta. Edhe bashkimin e kam shoh. Me bashkimin e, po, bashkimin e saj. Po, kulturë. Çfarë ju? Po, drejtori I teatrit? I i kulturës? Po. Po, ka shumë? Nuk është ka dhe personalitet. Ja, është ky ky sa Kemi parë edhe poshtë e parë, sa më që të është rrullake. S'kam pas mundësi. Jo, që kam kursin, kam shumë të parë, po. Çfarë do të tjetër? Një pjesë shumë bukur që nuk dish me Po vjen në karavan dhe po. Është më në shtatë. Shtatë, po, Edhe sot, edhe Sot kam mundësi të kam program. Në shtatë, shumë bukur. Shumë bukur. Vino, vino me... Shumë. Shumë e urë. Po, bravo. Bravo, po da. Ja të më veshur si ka dhe ti. Çfarë? Shumë bërë. Jo, jo. Po, më bëj shumë bërë. Atëherë, sa e bërë për telefon? Po, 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 do më thuaj që të marrë një vend para. Po, ti që do thuaj. Marr botën vetëm për 3 orë. Vina bus për 3 orë. Edhe shiko, po që do të kisha të gjithmonë të vaj ka të vëndare. Gjithmonë i vaj. Të një jo, një, një.